Plesht kanë thonë, çka ja bo veti, kërkush s'un ta bon. Edhe na shqiptarët, çka ja bojmë veti, kërkush ma zi s'un na bon. Votoni bërllog, jetoni me bërllog. A po i shihni, kur ish koha e votimeve ju dalke në aeroport aty, edhe i kapke për qafe. E baba, baba, baba. Tash, vërshime, kiamet, rrymë s'ka, njerëzit nuk e di qysh po jetojnë. Pes pare s'i jep, as që e çon kryt për atë punë. Që si njerëz po doni ju, grahni. Grahni me si njerëz. Basinor s'e ka për veti. Unë e kam sodin tek e fundit. S'ma nin mu hiq, po për juve kam. Për juve kom fol me kong, me portale, me shka kom mujt. Një qeveri moni ju veç mi dallu që ka qenë qeveri e Kosovës, kur ka qenë Hashim Thaçi kryeministër. Aja ka qenë qeveri që duhet. Mos keni pas, pa listën serbe, ju qeveri s'keni mujtë me bo kurrë. Me konë varun pej 10 deputetëve të serbë, zoti ju vraftë juve. Këtu shihet marifeti tyne që s'un bojnë mes veti. Pa listën serbe, ta s'mujnë me aprovu as ligje, as me bo qeveri kurrë. Tjetra që është më e keqja, që unë e bleva do harq këtë, e bleva do harq, po unë e di shka blej. Ty s'ka importe dyshimta kancerogjene. Ju krejt çka importoni prej Serbisë, i keni kancerogjene. A janë që tha që ja prapteshin kamionat, thëshin nuk dumë import Serbisë. A ka ma shumë sot se sa kur më parë import Serbisë në Kosovë. Krejt dhe kanë mjë mytë me neksia. Hani, hani. A dul mu i përcjell, aj baba ju, kur est knenaj, me përborën e përshirë për kiamet, si hangër hiq. Ai e ka pas veç m'ja marrë votat edhe në rrët sams, nuk ju bën hesap për njerëz e juve. Këto janë sene që ju si merrni vesh edhe na kushtojnë shumë shtrejt. Bacinor ko real, unë si kum livdu as atë mitë kur jenë konë. I kum kritikuar. Çdo njeri që mendon dhe vepron keq për atë vend unë e kritikoj. Po jo, ju jeni qarru, jeni verbu, jeni shurdhu. Ju nuk shihni as një metër para hune. Edhe tash e keni qitë Kosovën pozicion offside. Kaloni mirë.